Irit e fundit parlamentare në Kosovë u mbajtën më 9 shkurt, por të hënën dështoi përpjekja e 25 për të formuar një qeveri të re. Prej gati 4 muajsh anëtarët e parlamentit janë mbledhur çdo 40 tetor për seancat e reja, por nuk po bien dakord ende për zgjedhjen e kryetarit të parlamentit apo të qeverisë së re. Përpasoj, shteti më i ri i Europës e gjen veten në një krizë të thellë politike, pa një rrugdalje të qartë. Zgjedhjet e fundit parlamentare i sollën fitoren partisë vetëvendosje, të udhëhequr nga kryeministri në detyrë Albin Kurdi, po këtu mbaruan edhe lajmet e mira për të. Partia e tij pati një rezultat më të dobët se sa në zgjedhjet e mëparshme, duke fituar vetëm 48 vende, 10 më pak se herën e fundit. Kjo nuk është e mjaftueshme për të formuar shumicën në parlamentin me 120 vende të Kosovës. Formimi i një koalicioni ka rezultat jashtëzakonisht të vështirë. Arsyeja kryesore e krizës aktuale është se opozita kërkon largimin e Kurtis nga pushteti, por nuk mund të formojë vetë një qeveri të saj. Po si u mborit në këtë pikë? Së pari vlen të përmendet se Kurti dhe partia e tij përfaqësojnë një brez të ri politikanësh kosovar, një brez që zëndësoi ata që kishin luftuar dhe fituar pavarësinë e Kosovës, si dhe njohjen e saj nga fuqitë kryesore perëndimore. Megjithatë, çmimi i njohjes ishte lëshime të rëndësishme për pakicën serbe të bëra nën presionin e perëndimit. Për shembull, dëshira e perëndimit për të zgjidhur çështjen e pakicës serbe çoi në ngritjen e strukturave qeverisëse paralele me komunat e populluara nga serb etnik, ndërkohë Kurti ndoqi një qasje shumë radikale, e cila është e papranueshme për opozitën. Në një përpjekje për ta vendosur veriun e Kosovës plotësisht në kontrollin e Prishtinës, kryeministri përshkallëzoi në nivele të papara tensionet me BE-n, madje edhe me Shtetet e Bashkuara. Rrjedhimisht BE-ja vendosi sanksione ndaj Kosovës, ndërsa Serbia nuk u përball me asnjë mas. Opozita ka frikë se në mesin e rreziqeve në rritje të sigurisë, marrëdhëniet aktualisht të përkeqësuara me perëndimin mund të jenë shumë të kushtueshme për Kosovën. Njëherë ajo nuk ka mundësi të formojë vetë një qeveri, pasi pakisës serbe i janë garantuar me kushtetut automatikisht 10 vende në parlament. Shumica e tyre mbahet nga Partia Lista Serbe, e lidhur drejt për drejt në presidentin serb Aleksandar Vučić, i cili është interesuar në thellimin e paqëndrueshmërisë politike në Kosovë. Nga ana tjetër, presidenti i vendit Vjosa Osmani nuk po nxitohet të shpërndajë parlamentin në të thërras mbajtjen e zgjedhjeve të reja parlamentare. Kjo edhe sepse është e paqartë nëse këta të fundit do të arrinin diçka tjetër përveç se thellimit të mëtejshëm të krizave. Kriza politike vetëm sa po përkeqëson situatën tashmë të vështirë të Kosovës. Një pjesë e madhe e popullsisë jeton në varfëri dhe vendi përballet me korrupsion, krimin e organizuar dhe trafikun e drogës. Këto sfida mund të kapërcehen vetëm me ndihmën e Bashkimit Evropian. Megjithatë, pengesa kryesore në rrugën e Kosovës drejt integrimit në blok mbeti normalizimi i marrëdhënieve me Serbinë përmes rifillimit të negociatave dypatëshe. Bisetimet të mbajnë që prej vitit 2013, të cilat janë ndërprerur që kur terrorët serb sulmuan fshatin Banjsk në Kosovë në vitin 2023. Ndërsa sfidave të cilat po përballen deputetët e sapo zgjedhur të Kosovës, është një tjetër figurë e rëndësishme, Richard Grenell. Ishte dërguari special i presidentit të SHBA-s për bisedime mbi normalizimin e marrëdhënieve Kosovë-Serbi, mbetet ende shumë i afërt me presidentin Donald Trump dhe ka lidhje të ngushta me presidentin serb Aleksandar Vučić dhe është një kritik i hapur ndaj qeverisë së Kosovës të drejtuar nga Albin Kurti.